Universum po vjen me shumë programe të reja. Infermieri, fizioterapi, estetik dhe higjien dentare, design grafik, design mode, gazetari digitale, siguri kibernetike, shkenca kompjuterike, biznes dhe menajment, juridik, shkenca politike, gju angleze, gju gjermane. Apliko online për studime. Universum, universi mundësive. Nuk po zgjidhje të lehtë, nuk po zgjidhje moza e media e këta janë kampionë. Federasi, patriare e dysenon. Seria Kosovës e dëshmuare pavull nëshme dhe pavull dhe pavull dhe pavull dhe pavull. Miqtë të televizionit Dugazini dhe gazetes Infokus, kësaj radhe Konakun e kemi sjellë në Kamenicë. Kemi ardhur në Konakun e njëri ndër bashkëluftëtarët e Salih Çekajt. Është fjala për komandant Kobrën, apo Naser Vllasin, siç e njohim me emrin e gjatë të tij. Naser, faleminderit që na ke pranuar në Konak, edhe që i hapi dyert e Konakut për ne dhe shikuesit tanë. Mirë se keni ardhur, ndinusin në Konakun tuaj. Shumë falënderit. E kishim fillu këtë bashkëbisedim, këtë intervist me fëmirin tuaj. Si ka qenë fëmiria e Naser Vllasit? Po tash të flasmi për fëmirin tonë dhe fëmirin e fëmive tonë, ka qenë një dallim shumë i madhë, se ne si fëmi kemi qenë në çdo aspekt të rritun me disa vështërsimat më dhoja, edhe pse si familje nuk kemi qenë familje që në kanë mungu financat, se si gjyshi, si prindë, si agjallarë, gjithë kanë punu edhe kemi pasë ato mjetë. Mirë po, infrastruktura ka qenë shumë e vështirë. Gjatë stinës dimrit ka qenë vështirë me arritë dhe me vetura. Se kemi pas qysheret si vetura, si televizion, familia jonë, me arritë deri të shtëpit tona, edhe kemi përdorë një rrugë cila ma te i përkasil komësore rrethërekes, ku i kemi edhe fëqinit poshtë me cilët gjithër vujtjet bashki kemi kalu ato. Edhe me thonë drejtë për libra, për disa gjona, po edhe për veshmbothje, këtë ka njëherë, jemi e kemi shfrytzuar si librat e motrës apo vllaznive më të. Do thotë janë shkëmbyer edhe librat edhe rrobat. Kemi shkëmbyer po për ka qenë një lloj kursimi. Domethënë ka qenë gëzimi më i madh atëherë, ka qenë dashnia më e madhe gjithçka se ju kemi përgatitur si dimrit me të mirat të cilat kanë ardhur nga bujësia që e kemi punu, blegëtoria, me gjitha e kemi pasë. Kisha dasht me folë pak ma gjatë për shkollimin tuaj. Po, pas shkollës fillore, keni vazhdu? Pas shkollës fillore, unë e kumë vazhdu e shkollën e mes me ushtarake, një kurs kam kryet gjuhës serbo-kroate, me sukses, pas ta edhe të rivite të shkollës ushtarake, dhe tu atë një kom qenë pak në shkollë ushtarake, pak ma i veçantë, jo që i kom qenë i familjës vlasin, i kom pasë o gjazin vlasin, mirë po në të kalurën si nga ona e prindit pashtu dhe nga ona e nanës, na kemi qenë konfrontim gjithëherë kunder regjimeve apo si të thamë mbretërisë sërbo Kroate, Slovene, mirë po na nuk kemi pas probleme me Kroate, me Slovene, se këtu kanë qenë shtrim sërbë, e ashtu që
gjithere na si familie kemi qenë shajt për i tyne, për posë një periudhë kur ka ardhë pak më mirë e kohës Titus. Edhe kushtetuta e vitit 74, aty dhe agja jem veç atër ka qenë pozita. Mirë po, gjithere, do me thonë, kemi qenë në avantaj në aspektin e hakmarjeve. Edhe pse djetë që familja jonë i ka pësu e 12 moshkuj dhe një nën dhe vitet pas tërheqjes të Perandërisë Osmane, në emër Perandërisë Osmane, ata e kanë bënë ushtria e kralit, ushtria serbe. Do të thotë ushtria serbe e ka shfrytzu emrin e Perandërisë Osmane për t'i vrarë moshkujt e familjes tuaj dhe lufën. Po, moshkujt e familjes dhe tre musafir, edhe një nën, do me thonë. Vazhdimisht në shënjes të kushtit? Vazhdimisht, se vetë fakti se familja jo në vitet, para vitet 1878, është nga Vllasa, ku jemi tërhjek, pasi që nuk i kemi përgjegj asaj mbretërije sërbos Kroate, Slovene, Slovene, zërë me thonë për Kroate, për Slovene. Ma shkurt kralit serbë. Kralit sërbë është konga cilin e këndojnë me knasri shqiptarët konga bëshnjakut, nëse ndërgjën i tekstin, na jemi qaja familje. Kisha dasht me folë për momentin, ose momentet, kur ju jeni inkuadruar në veprimtari komtare, me veprime konkrete kunder pushtuosit sërbë. Po, me shpirë të kështu, kur disi saher edhe kum taku e kështu, kum vrejt që ata neve nuk na dojnë edhe pse edhe prente gjyshi na kanë tregu që duhet jemë që therë sy hapër, sidomos kur kum shku në shkollën në Shtarake, aty kam fillu me kuptue se ata nuk kanë atë dashuri që e kanë cek vllaznim bashkim ndaj tjerëve, se sërbet e kanë fjallin, po gjithere kanë pas thikën mbrapa shpinës. E në shkollu shtarake, ju më njoftë pak si problematik për organeve sigurisë të Kosit, ka qenë shërbimi i kundër zbulimit ushtarak, ushtrisë Jugoslave, oficer të sigurimit, cilët na marshin në pyetje për dorë sa ka pas shqiptar, cilët sot janë pozita të larta si në për ministri edhe në parti politike, cilët kanë qenë shumë të përshtatshëm për ata oficerë dhe për atë ta dhe pse ata kishin sënimet, do me thonë, të nga përfitonin, të nga këthenin, që të punojnë për ta, të nga që të njën pozitat pa përshtashme me zvetit, të nga thenin, une ato thyrje si këm pranu kur për kundrazi, ka pas rast kur shqiptari vendasi im nga një fshat Karaqev, është me emër Basifera, të li ka brori gjatë vitit e një Kosova Republik, unë në gjyqin u shtarakot, ato e kumë mbrojtë dhe nuk e kam pranua se e kam dëgjue. Si u prit pej u shtarakve, prej porat dhe gjyqin dhe jo? Ka qenë kjo shumë e vështirë, shumë e rëndë, se imi martën i në pytje me kutë gjatë e sene, si dëri në dalje në gjyqë, mirë po deklarata jem ka qenë shumë e vendas, dhe pse unë nuk kumë qenë asë i shurë dhe nësë qarë. Gjithere, në mënyrë ju më sakrifikue, si në shkollën fillore, si në dëmesmen, si në edhe në fakultetës e në për shokë, edhe në mështërijen që jem tarë, gjithë shokë që më njojnë, edhe falë këtyne që nuk jem shqitu, në ku marritë të kry, edhe disa, ajo si akademi e shpetë, kurse janë 4 mujore, 1 vjeqare, 2 vite, edhe me të hujtë, edhe këmë arritë statusin e oficerit e gradën kapiten,
pa i shërby as një ditë ushtrisë jugoslave apo sërbe. Kum shërby vetëm ushtrisë kroate gjatë luftës edhe ushtrisë qimtarit Kosovës. Kontributi jam s'kan mungu as për u qëpë më bëm. E as për u që kënë në Macedoni u shkrisë. Nuk që kënë komptare prezenca ime s'ka qenë brenda teritorit të Macedonisë. Keni kontribuar nga... Në forma në forma tjera. Kemi me fol edhe për luftën në Kroaci, edhe për luftën në Kosovë, kemi me fol pak ma zërësësht. Po, para se të kalojmë të luftën në Kroaci, ju e përmendët që ma heret, kur po para se të hynim në këtë intervist, e përmendët që ju e keni marë masa në mënyrë që tjeni i përgaditur për çdo rast. Na treguat për llogoret që i keni përgadit. Përse është bërë aja? Cili ka qenë qëllimi që i keni ndërmarë ato veprime? Pas, do me thonë, fillimit të luftës në Sloveni dhe në Kroaci, gjindem atje, do me thonë në Kroaci, ku Agja i Mazemi siguron edhe dikun ka qenë mbi 47 vende të punës, cilët kemi shku për mes tina, kanë qenë dhe disa minatore asi, edhe fillon lufta dhe në Kroaci. Edhe fillimisht, pasi kam qenë unë i përgatitun edhe i stërvitun si ushtarak i pjesës operative dhe detyrave që janë ma konkrete si shembull vëzhgimet e realizimi e sulmeve, operacioneve, planizimin e kum njoft mirë topografin këto, gjuhën kroate, unë ju më inkuadruhe, vetë i tëriti edhe pse kemi qenë dikun mbi 40 shqiptarë, vetëm të re. Agim Azeraj nga komuna e Skënderajit, edhe Ramadan Begu nga Mitrovica. Mirë po Ramadanin e patum lirue për me arë në Kosovë me disa detyra cila të zdo t'i përmeni, pas taj u ndërprejnë gjitha rrugët për këthim nga ishë Republikat e Jugoslavis në Kroaci, Ramadonis s'ka mu të këthejet. One, do me thonë, pas luftës këthejna në Kosovë në vitin 93, kum fillu me ngritë, do me thonë se veç e kum kuptu që edhe me agjën të mazimin të bisedua që nuk mund të ikmi luftës. Lufta është e pashmangshme. E pashmangshme, pashi që kem të bëjmë me një njeri të shmendur me Slobodan Miloševićin, ashtu edhe ndodhi. E aty kum fillu e pyte për përgaditjen e terenit rreth në fshatin edhe rreth shtëpisë time. Kom fillu me ngritjen e një bunkeri loj strehimore, mirë po ka qenë shumë e vështirë me qenë se në atë kohë ishte Miloševiqi në pushtetë dhe sërbet në forma sërbet edhe fqinjit edhe të tjertë. Mëndonin me na vëzhgu me na për cilë gjdo levizje tonin, gjaja se po mblidhën në këpordhane për mal, apo po dhe nisin, shkojnë malet e veta dhe kalonin edhe në për malet tona. Unë e shvizësha sa e ra këshi dhe arë ke lumi, punojësha në bunkerë dhe edhesha dhejun në lumë, që mos me metë gjurë. Mos me metë gjurë. Edhe kumë pregaditat në bulohen. Mirë po është shumë interesant, është pëfoli pak ta shkurtoj mos të marrë ko shumë, pasi kanë hyrë forcat e NATO-s, me qenë se une kumë qenë një pikë koordinatorë dhe meqve dhe bashkaliatëve të ushtrisë Amerikonë dhe njeri i besu shumë si atëherë dhe tash. Kom bashkëpunu në aspektin e sigurisë, e me qenë se na si familje gjithërë kemi qenë dashamirë dhe meqë të
Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nga ta s'kom fshi asgjë për veten, për familjen dhe për kontributin tem. Mirë po asgjë nuk kom bisedu me ta dhe s'kom dash të mbohet pytje për asni shqiptar. Vetëm për personalisht për ju dhe... Cënti kemi logaritë po, si... Që kanë qenë okupator. Okupator, edhe kjo mu më kanë dimu shumë dhe më ka bo më atë besu shumë të ushtria amerikane, se ata pikrish njerës që janë patriot, që nuk flasin për shokun, për familjarin, i mbështesin, i sigurojnë çdo formë. Edhe këtë lirin, gjitha lëvizjet që i bëj, që jam ka që lirë, do me thonë, muaj mi falim dërru edhe ushtrinë amerikane, këforin në bon stil që janë, maherët dhe në Montej, pas luftës. Kisha thashtë më këthy prapë luftës në Kroaci. A jeni dekoruar atje si ushtari i Kroacis? Po, unë jam i dekoruar nga ish presidenti Tuđman, se presidenti Tuđman i ka dekoruar gjitha ta që kanë morë pjesë vetëm për 120 ditët ma kritike të luftimeve, kuhen deri sa e morë kazerma dhe zhvillu dhe qlirue, larguen nga pjesa dërmuse për posë në krainën e Kninit që kanë mbetë, largu forcat okupuse të ushtrisë Jugoslaves. Dhe presidenti Tuđman ka dekoruar vetëm për atë pjesën më të vështirë të luftës? Ata, po, vetëm për 120 ditë, edhe pse lufta ka zgjatë gati se 3 vite, logaritet prej fillimit, prej incidentet para deri në marrjen e Kninit. Edhe tash jemi dekoruar vetëm ata. Mirë po, dekorata ime është në arhivin atje, me qenë se shoku im edhe ushtarë cili ka qenë nisin time Agi Majzeri, kur ka dasht me morë, kanë thonë se do na vetë personal me shku me morë, unë e kumë pas njëjtë dhe kontakt me oficer të ushtrisë kroate në Kosovë, që kanë shprejë dëshirën që unë të shkojë dhe vetë personalisht atje. A keni shku për ta marrë dekoratën apo? Jo, do të shkoj, nuk është diçka për ngut. Për mua është ajo është aty, është e sigurt. Lufta që është fituar si në Kroaci, si në Kosovë. E këta që vrapojnë për mas marrjes dekoratave dhe të jenë në për media, në për vjetore, në për kësi. Ata kanë qenë në përgjësi ushtar ose farës kanë qenë asë luft shumë largë vijave të frontit. Ose në prapavi, në format në dëshme dhe kemi pos pengjesa. Po thoni që e bëjmë për përfitime? Për përfitime, ata e në profiter, janë në pjeset yne dhe të që logaritën me terminologjia gjendë të shërbimeve e ushtaroket të shtetit konkretisht të është Sërbi cila është. Që kanë pas linja, që kanë pas betime, brez pas brezje dhe janë se kanë qare pa bashkëpunu. Na dimi dhe shokë që i kemi pas një përshkolla ushtarake cilët kanë nëshkrua se i farë deklaratat betimesh bashkë me prindin. Po ta kësha në nëshkruane, ku dhe të isha, ose të kësha shërbi atyne, me sigurit dhe të isha tash milioner. Ma mirë është Djetosh. Ti ke dashur të jesh njëri i thjesht? Po, po, po. Po i kthem tash prap luftës në Kosovë. Ju keni shërbyer në ushtrinë selenitare të Kosovës dhe keni pas rol jo pak të rëndësishëm në operacionin e Kosharës. Madje jeni komandanti i parë që keni hyrë në kazermën e pushtuar serbe. Si ka qenë gjendja në ato momente kur keni hyrë në kazermën serbe në Koshare. Çfarë keni pa? Çfarë keni përjetu si ndjenjë triumfi? Po, për mua s'ka qenë ajo marrja e një kazermës për herë të parë, se në Kosovë është marrë vetëm një kazermë, është ajo. Na, në luftën e Kroacisë,
hem ndërzu shumë kazerma, këm pas një provoj cila më ka ndimu shumë. Unë nuk këm pas kur farë të reme gjatë luftës, unë e këm ditë se luft mund të shëhet, vritësh, po dhe të është përballë, do me thonë asajna që të ndjek një ndjenë se mund të vritësh, ti do është në bje të është dhe ti ruash u shtartë e tu, dhe të kash rezultate të të shkaktoj shumë bje sa më të mëdha armikut. Po, për fatë keqë këtu në Kosovë, gjithërë shpërblenë, dësfatat jo fitoret, atë jo ata që janë sukses shumë, po ata që kanë pësu ma shumë humbje në shtarë, ata janë sot matë shpërblim edhe matë privilegjum të shoshëria shqiptarit, sëse na, sëse ne që kemi shka këtu humbje matë më dha armikut edhe po të dalëmi me ditë caktume, me muj, me javë, për qdo e kam ditaret e sene, veç të regoj në cilat pjesë kom qenë unë, me njësin time kobrat, apo gjatë vitit 98 në transportime, në furnizim të armatimit prej Shqipëris për Kosovë dhe për zonën e Drenicës, ku ka arritë të një prej Drenicakve një pjesë armatimit edhe në zonë të Lapit, atërë, kishin edhe mua bitë si kemi mbjetur disa si jemi gjallë. Mirë po, emrat tonë nuk janë naqë edhe të njërë, se si kemi vrapu pas televizioneve, nuk kemi pas, ose menagjera, se si kemi qenë njërës të shërbimeve të shteteve armike, edhe të shërbis, cilët kishin me qëndru prapa neve me në gjdo form, si financiare, si resursi me nërrujtë për zdo eventualitet. Këtu ka akoma shumë punë. Une nuk e kam rezistinë së farën të armatusën këta të luftës në Kosovë, po me armë, do me thonë gjatë vitit 98-99, po që është në 97 këmë pas djemë të matej për është për habi. Në këtë Kosovën kanë qenë ma te për të fshatrave dhe si malësorë që jënë logarita, unë i këmë pasë qëtetit ma shumë, po jënë të ranë për i malësisë dhe në qëtet. Unë i këmë pasë ku në vitin 93 që në mbrojtje të shqiptarit jëmë hi edhe konsulu policinë ku kanë qenë 12 njësisë speciale për i Gjilani që kanë ardhë gjoja se me dilerë devizave mire, në dhe unë i këmë sëllëmu e këmë qitë në tokë të njënin për dërisa e këmë dëgju edhe në gjëkem kërë në gjëku e në vitin 97 me një vjetë burkë, dy vjetë me kushtë, e ka pasë dhe emrin Dragan të ashtë sëmë këtojtë dhe që di që ka qenë i zhegrës të agim Ramadanit fshatit. Pikrisht, kjo ka qenë arsyja që në vitin 2001 në shajnë hakmarje është vrarë babaj ju. Jo, të ka pas shumë arsye, do me thonë, si pas armikut për mu vra baba im, pa arsia kresore ka qenë, do me thonë, që politikisht nësë një formë s'kanë mujtë me arritë, s'paku një individë, ta përvecojnë, ta këthejnë që të punojnë për shtetin sërbë, asë politikisht, asë në forma tjera, se, do me thonë, kanë di vetën të që kanë pësu dësfatës politikisht nga agja im, në periudat e kalume, si në kohën që e përmena dhe viteve 1878, konga Bosnjakut, atje i vritën gjithës ushtartë në atë familje tonë, normalisht në bashkëpunim me familjet e Gollakut, edhe ka të qëllue edhe musafer të Lapit, se normal, ta është Lëllapi ka qenë shumë largë, për me thonë këtu, ajo nxarje ka ndodhë në familjen të në fshatin Vlasë. Edhe ta është ata sërbët e kanë mojnë menë ato të një, ka pasë konfrontime edhe të manë vëndshme, ata një mjenë në që një 12-ën, do me thonë, akmirën që atë mënyrë familjes tonë. Marje në objektit të kosharës, si pas planit operativ, ka qenë i para pa në të mirët me 9 prillë, objekti, me qenë se nuk kanë shku gjitha punë si duhet, me 10 prill e marim edhe ne kobrat him të parët. Në objekt para me e futet zaj qela,
me kodin Kosova, një djali masis Shqipëris, prapa Tina Furtnaone dhe Amir, po une komandonti, dhe pas me Arif Maloku. Po, për derisahim në objekt, hapet zjarë dhe për inisive tona. Për këto, me folë ma gjënësisht, me dhënë shkjarime ata komandant cilët kanë qenë vijën e dytë ku vetë Zaj Qela Kosova e ka informu se do të futmi na, nuk mujmë të presum ma gjatë. A ka qenë mos koordinim në dërmjet njësive, apo? Po të është në mujmë e thonë mos koordinim, ndoshta ka pasë edhe qëllim. Duhet për qëta, pikrish për këtë arsye, duhet kryet jetim. Dhe edhe si do mos do rëndje, gjdo i vram, duhet të hapet dosja edhe e tynë të kompletohet, e tim të bëhet si ju në vra dhe ata që kanë qenë ofër të mirën pytje. Jo, me folë komandantat, apo ushtarët, apo ata fare që s'kanë qenë ofër bashkëriftarëve, apo ushtarëve, apo komandantve në kohën deri sa kanë ra. Po, ju nuk keni qenë bashkë me Saliqeka në momentin kura i ka rënë? Në momentin kur ka rënë Saliqeku, unë fare asë kom qenë dioni, se unë kom qenë me një detyrë vetë e 12, do me thonë, 11 ushtarë dhe unë, kemi pasë nga ona e mbra pa shpinës në plasë, ku me 11 prill e kemi sulmu ditën kur ka ra agimin një pjesë ma lartë në brake aty, pasi unë do prej me agim Ramadani, ne 6 kobrat i kemi sulmu dhe i kemi asgjësu e togun e mina hesave sërve dhe qenin personalisht javë kum vraune të shtis sërbe atë ditë aty, ku rëllët veçan ka pasë dhe së një rama raketa, Fadil Maloku Mërtaja, Qamil Jasici, dhe mëshë Gacaferi dhe Arben Sejdiu. E këta kanë qenë me muë, edhe na imi këthy komplet në basë. Edhe në bramë e marë më verë se kara agimi. A për Saliun, këmë pasë biseden, dërisa ju kemi afru forcave sërbën, në të njëtët pozicionë që ju në rikëthyje, me qenë se na aty nuk kemi vendosë, ushtarës e s'kemi pasë numër të mjaftu shumë, po kemi përdur pikat ma strategjike dhe që kemi mujtë me kontrolu të rrinin pikat ma të larta. E di që këmë pasë biseden për mes radiolidhës, këmë pasë diçka që shkon lartë mirë, ka pasë luftime shumë tashpra, që shtena në gjitha drejtimet, përdorimi gjitha lojëve të armatimit, granatimit, sene, po pas lufte kam dëgju edhe prej shokve, që edhe disa thojnë, nuk dim kush me konë atë dit aty ka luftu. Ndështëta dhe njësit tona edhe kanë shtizje, hapë zjarë dhe me zveti, mirë po kryesore atë ditë forcat sërbe, gjalla, jënë pa dhe kanë mendu se kanë krejat pjesë të rrenit, mirë po djemë të lartë me komandantat tjerë, ku ka qenë dhe në mbrëmje e takoj Fadili, i cili së më të regonë kur këthemi, se është vra mirë, por gjatë bisedës ma erët me Antonin, kërkon që të këthena, mu se ndërmer një sulmin se diçka ka nevoj sama shpejt këtheni në rras. Unë mendoj që mujtë këthemi shpejt mirë, por distanca e bon vetën, Zaj Qela tha komandant në dëllë, ko pak ma shumë, se sa po premë të antim u këthy në atje. Ashtu dhe doli, gjatë këthimit vërejtum që 2000 antitanki këshin vendosë, njëra maturiske, ushtarët e njësive tjera në atë rrugën ku kanë dëshu që mund të futen me tankja të përdorin dhe në të kushtet borës ku ka qenë bi 60 cm gjitho pjesë, ka rasa e kosharës. Edhe unë kur këthena kërkoj që pyti a është lajmëru e veterani, a është dikuna ka pruhet për forcime, se me në gjësë kur paradite... Sotë nimi Saliqekajt ka qenë veteran? Kur imi ndo, aji më tha se do shkojnë se tjertë s'po mujnë me sjellë ushtarë dhe do të
kthena të marrë ushtarë dhe të bije për forcime. Edhe nuk din ushtarë me tribue, asnjë, ku është, një për ushtarëve thotë ka arë një komandant këtu i ri, ai komandant i ri, për mu kur shkoj, biesh ka thanë, është pur e sho Fadila Dergjoni. Fadila Dergjoni më drejtu muë, ai as kish pas, dhe me dhonë, as një njoftim, as kur zhë shfar roli, unë kam në operacion, në gjithë operacionin, jo vetëm në dronës. Jo vetëm në dronës. Në gjithë operacionin e ati operacionit të kosharët që është dashtë, më kry, edhe disi në atë mënyrë në shtarake, si në shtrinë në Jugoslavë, me një zonë pak lartë, tha kobra, tha, meri djemë dhe me shku me hi me të rjekë trupin është vranë një ushtarë i rëndësishëm. Po të kishtë thonë në vra një ushtarë, mos të kishtë thonë në vra ushtarë i rëndësishëm, on e kisha me shku e jo përshka këtë ngritjes zonit, po përshka këtë se aj kishë mjetë aty, në më thonë komandanti i drejtimit 333, drejtimit të rasës të kosharës. Edhe aty ja këmë këthi përgjegjën që qenë se pas ka ushtarë të rëndësishëm dhe të parë rëndësishëm, këtë ushtarin e rëndësishëm të RCT, e këmë pytë ku është veterani. A veterani ka shku në Tiranë, do me thonë shehi nga one, se veterani është, a i është dashë më këtu dhe me kobra ka mundësi a i dhe bisedojmë dhe me më thonë që veterani, une atë natë dhe ta kësha të rikë. Ose po të t'i zhvra afer meje. Si do dhe pranit për të vrite i afer i? Unë e atë moment, deri sa kësha zhvillu luftime, ishte rjek trupi i Saliut. S'kisha pas nevoje, unë e ata me lonë me pushu fare trupin. E tash, si cili, sa është i pregaditun, a që dhe vepran. Me qëfar, se dhe si kam bet, kryesore, trupi i Saliut, është rjek ditën e tretë, me 21 prill, kur unë m'informon me në gjezë, me fjallë të ambla, me fjallë dvuta, Fadila Dergjoni, se ushtari e pyti për Saliun, thot, Saliu thash, tha Saliu tha, është vra, unë e mendova që në Tiranë, se më ka thonë që u shku në Tiranë, po atë natë më ka thonë që në Tiranë. Thash, si dhe Saliu në i vranë si Ametin në Tiranë, si befasu, se nuk ishe të atë shumë. Tha, jo, tha, ky ushtari i rëndësishëm. Aty e këmë dije me të vërtetë si vëllon, si se Saliun e kemi dashë gjithë. Pa qysh be, thash, ti mos me di, thash, asë rolin, asë detyrë. Rëndime e me më tregu e për një herë që Saliu është në pytje, i vramë, na kështë me të rikë. Tha, mirë, tha, mund dërësante me të rikë. Dhe pastaj ju e tërhasit? Ndëzha, a i tha, mund dërësante me të rikë, jo tharësante, tash me një herë. A i shkoj në pozicion, ju vanu gati një orë, kërë rrë asë një ushtarë su në gjakë që kishë marë pjesë 30 ma eret. A në fakt, kanë qenë një bëjë aty, ma e këmë kuptu në gjatë vitit 2015, po asë kanë dashë me ardhme në i tregu drejtimin. Kërë po është që su në ka gjithë asë një thash mirë betja, e ka në ofër kërë uvra asë aliju. Po, tha 2-3 metra, se e ka spigu në disa variante aj. Erë 2-3 metra, erë 5-6 metra, erë 10-15 metra, janë ato intervistat e tina, të ndryshme, tha 2-3 metra para tina, po plumi tha, që kam e bon, tha, që më kapi mu, po e kapi ato dhe, tha shposi me trupin betë, tha se zhvillimet e luftime mirë, tha shë, po pëse zvjen ti me neve? Tha shë, na të sigurojmë, vjen ti me neve, atërë, u bashkan gjitë, u këthuje të bunkeri, kur që ndryshin atje. Se është për habi, për derisa një qëntë, një zavendës komandanti cili në vijen e dytë rrënë qëndran, unë ja këmë dhëruet komandantit kazerme Saliçekut me 11 prill 99, ditën kërë vra Gjim Ramadani, dalin e reklamujnë në për emisione asi zavendës komandant që ka najtë në për Biruca, me thonë në për bunkere, cilt edhe sunë e këshin dalu ushtarin tonë prej ushtarit sërë. Po të kishin, po të ishin fut në luftime, edhe thot, he, kemi vërë, e këmë vërë, komandantin e këmë morë qëndën, a e të shumë të ka qenë qënda e komandantit të kazirmes, koshares, të ushtis, të komandantit sërë, cilën
Unë 19 prill ja kam dhëru Saliut, po pas ju vra Saliu, ajo qënë kam mbetë në bunker, ajo ka gjitha qënë aty, kanë qenë planet mrena, gjitha, mirë po, një, e afer, jati komandanti me 21 prill, me një ushtar, do t'i përmeni veç inicialet, më, me më mbi emrin, edhe me A, mbi emrin, me një prej Tiranës vinë i marrin senet e Saliqekut, se Saliu i ka pas dy laptopa, edhe një e ka majtë në vinë e parë, e ka mushë regullisht një bateria edhe një mbrapa. Edhe ato nuk dihet shënime tash ku janë. Do me thonë, ata pikrish ata që kanë bu për qarje të vogla gjatë luftës sa qarë sa kanë mujtë, pas edhe që në paracit si rrugovist apo dhe tjerë, ata i nëndrua dhe mi më shqef gjurët për përfitime tjera të pas luftës. Dhe ta thëmë edhe dëshkan saj përket asana në konfrontime dhe gjatë luftimeve drejt për zrejta. Dhe me thonë njësia ime si edhe me ushtarte gjatë vitit 98, po edhe me këta njësis kobrat gjatë vitit 99. Në përgjësi, nëse me harta i prezentojmë vendet, ka imi gjithë na, ne për që ato pjesë, është pjesa dërmuse e ushtarve dëvramë sërbë dhe komandantve sërbë. A tash, delë gjdo komandant, folë për krejt luftën, folin edhe për epopene jasharajve, atësi, këto nuk jenë korekte, nuk jenë në regullë. Për ata duhet balafaqim në misionin, edhe drejtë për drejtë edhe ushtartë ofërë. Ashtë kja arsye pëse ju jeni tërheqër nga jeta publike edhe nuk jeni shumë prezent? Normal, se janë disa lëshime shumë të mdhaja dhe të rëstem Berishës, ku gjithëherë më ka thonë gjaja se në misionin e parë do të marë tyje, do të jemë bashkë në mision, nuk është koha, po shkrujnë pjeqesin do libra, si janë këto kur gjo, na dumi me pritë momentin, anë fakt, rëstem Berisha, dheri sa ka shërbyn Kroaci dhe nuk është dhe vërtet një pjesë që ju ndërzu e kanë betë edhe në kazerma dhe të ngujum, të rethum prej ushtis Kroate në Delnice, kjo ka shërby, 19 ditë ju ndërzu e ushtis Kroate. Na pastaj, me qenë se një numëri konsideru shumë, kemi qenë nëmën në ushtis Kroate, se unë atje kumë shërby një togë diverzant trupë antiterroriste, ku i kumë pasë komandant Karlovic Marinkon, zavens komandant u konë Ivan Fiqko, edhe unë e kom qenë për pjesë operative dhe për edhe si loj instruktori gjatë luftime dhe kom pregadit, kom ushtru për akcionet shpeta për luftime. Edhe bonim edhe ndarjen me marrëveshjen e shtetit Kroat, armë edhe për në Kosovë. Kisha dash të më pyet për një. Unë ju kum gjet Rustem Berishës në Kroaci. A e din? S'po i e manin. A do të ishit i gatshëm të ballafaqohet me të gjithë komandantët? Po, edhe me komandantat zonave. Jo vetëm me komandanta, se për mua kanë qenë të ndershëm në përgjithësi ushtarët, cilët janë me të rrugëve, edhe komandantat e skuadrave, po jo të këtyne skuadrave dhe togjeve, apo të se pas lufte që i kanë fryje listat për ndoshta dhe të herëse, nëse është një deklarate e Hagim Qekut se kanë qenë 4.600-7.000 ushtarë edhe qa qa dhe zinë pjesën në shtetëse, delë aj numri sakt që thëtë Hashim Thaqi 15.000, ka dëllum ta 70.000 edhe numri regullisht po shkon të rritë. Ju jeni plaguar gjatë luftës dhe gjatë kohës në spitale keni dhënë një intervist për ish gazetarin e Rilindjes, zotin Skënder Zogaj. Po, e këmë thonë dhe zdi si më ka bindë, se nuk këmë pasë dhe aj ka mujtë me vërejtë. Zdi si më ka bindë se në risa na ishmi në spital, ishmi do me thonë me mendje ishmi të shokët në vijat e para. Dinim se atje
mund të vinë dëshmorë dhe tjerë, mirë po pas asaj defanzives që kanë dashtë me kalu në ofenziv me 11 maj 99 forcat serbe, ku e prezentojnë në njëra jo reale disa që kanë qenë vijat e dyta, cilët në kanë rëziku edhe neve si kobra a dit, ku mu ka dashtë me bolë luft speciale si ndajtë serbe. Lufta speciale është kur thu gjindem Prishtin, a jenë Gjilan. Edhe përderisa dyherë komunikim taktik. Komunikimit, jep, mes radiolidhjes, ku gjindem sakt, aty gramatuhem une me kobrat dhe ata ushtarë që kishin ardhë pak në përforcim, 360 shkallë dhe jo vetëm prej forcave të armiku të ushtris Jugoslave, po edhe pejtonve bilin, se unë e dit ka vjen prela edhe kunisët. Pse ndodhë të pas, pse ndodhë të ata me dhonë s'kjarime, se tash gjithka ka kalun ato që duhet të gjonat, ose me i arsetue, nëse mund me gjithë arsetime, me dhonë s'kjarime, se edhe të reqin e trupit Saliut, kër i kemi bon, unë e pasi kthejna me morë armën 12.7, kush është ai që ju ka thonë ushtarve që ka do që i vrejnë 360 shkallë për derisa ka qenë një koridori, sigur që aty s'ka mujtë koma e sërbit, ushtarit sërba, po komandantit gjallë me shkelë, unë në qatë koridor kthejna, në qatë koridor hapet zjarë mu. Janë në dëshmitarë të arben se i di ushtari e me tjerë gjallë cilat i din këtu, nuk jam e shka flasë. E ta shpikrishtë disa stimulohen, disa shpërblehen, disa bon generala pas luftës. Na që kemi kalu vujtjet, na jem normal. Po, apet këtu nuk më vrasin shumë. Këto senë se pas luftë dhjetë që profiterat përfiturin mas shumëti, jo patriot, po ma keqe ashtë, kur finë si do mas gjenist mirë, edhe i ndëgjën hinë komentojnë atje, apo hinë me Facebook e falsën e këtë në këto emisionet, të din qëfar komenti bojnë, as me kajan të tase, ja, të përshkëmonojnë me të përshkrua, ja, së pas ka hongë në shembul buka, po, se midzi po full, na flasmi me shpirt, me emocione, se na i kemi ndi ato vrasje, na i kemi po. Po që ka është më rëndësi, kërë kemi të rikë trupin e Saliut, e këmë thonë dhe po e përseris, raketa Isnerama është a i pari që e ka prekë trupin e Saliut dhe e ka këthyje si ka qenë për nëbës në shpin. Mos tinë ato detajet ma felë se është mirë ti e në emision, që jëmë me në i shok, ku janë emisione me shok. Atë me qenë se u të rikë ditën e tretë, kemi vrejt të une, që ka këmë vrejt të Saliun, veç të buza në onën e majtë, të una në onën e majtë dhe vesh i majtë, nga pak gjak që ka qenë, ajo gjaku si terën, si fryma që e asi. Vrimen ku ka hip lumi, nuk ku mujtë me vrejt, a ka qenë dikun me sigurit e zëlyfi, se vrima në ditën e të retë, në ngrica, tatu, sene, mbyllet, po është shumë befasuse që gjdo plëm i snajperit ose të peni distance 70 metra e 200 e sene që e ka kapë gjdo ushtarë në kokë, ka pakin e kokës më brapa ose për para. Ka pas vrim dalë. Po vrim dalë se e madhe është vrejt, une nuk kom vrejt. Të sali që i kaj nuk e vrejt. Të sali që i kaj, se kom vrejt atë vrim, po asë arbeni se besoj, asë jeton pa jaziti se besoj që ka vrejt. Një jafrim sirani që ka vdek, edhe një përharoj me emër së është Isnerama në raketin, po, e përmena. Na, do me thonë, në i këm pas 4 ushtarën edhe Fadili që imi shku me marë. Fadili e ka marë armën e tina, në pjesën ma të rrezikshme kemi të rjekë, zhagas në përbuar une dhe raketa, të një unë këthyë me marë snajperin, si që thash, maherë, edhe e si aksidenta, si me qëllima, si që është hapë zjarë në mu.
Zoti Vllasi, unë shpresoj shumë që të gjitha këto pikpyetje rreth ngjarjeve të luftës një ditë të sqarohen edhe të jenë të ditura për publikun, po edhe për familjarët e trënve e për ju si bashkëluftëtar. Unë kisha dashur nga ju, me që jemi krejt minutat e fundit, minutën e fundit të misionit, një mesazh për gjithë të rritë që e gëzojnë lirinësat. Po mesazhi për gjithë të rritë, gjithka që arrinë, ta arrinë me dije dhe me punë, me djerës. Jo në forma tjera, dhe saherë që zhuhen, këtë liri, këtë luks, këtë teknologi që është arritë, kjo jetë atë sa e kanë të mirë dhe të kujtojnë Adem Jasharin dhe familjen Jasharajt, që është shembull edhe në historinë e njerëzimit, asnjë familje për popullin e vetë nuk është sakrifiku, nuk ka rezistu e vetme për të ngritë popullin për t'ja hapë sytë me marë armën për me fitue lirin me largu armikun edhe kasapin Milošević për këti vendi, pa i logarit pasojat edhe dhimbjet që do t'jesi në atë familje edhe në gjithë popullin, në atë popull që kanë ndjenja pozitive, patriotike, që janë të kulturum, disiplinum, dhe që kanë qef gjithka me merit me arrit. Jo si militante, si lojtar me shere, me sene tjera. Zëtë Vllasi, shumë falemderit që na pranuat në Konak dhe që ishit pjesë e Konakut. Që ishit me ndirë, edhe Konak ime është edhe juaj. Shumë falemderit. Respekt për ju dhe për emisionin. Falemderit, respekt edhe për ju. Miqtë e televizionit Dugazini dhe gazetës In Focus, ky është e Konaku për sonte, nga Kamenica, unë ju përshëndes deri te pramtë në arshme me mysafirin e radhës. Nuk po zgjidhje të lehtë. Nuk po zgjidhje. Moza e media e ke dashur të kampos të vërtetë. Kamenica është rafi, po 3 orë 49. Ria Kosovës është dëshmuar Pavel Neshme dhe Pavel Neshme.